Ish fituesi Big Brother me një ironi thersë ndaj Kiara Titos. Jetmiri është fituesi Big Brother 3 dhe këtë vit e kemi parë shumë aktiv në TikTok, ku bashkë me të tjerët mbledhin mira shikues live dhe diskutojnë rreth Big Brother. Por edhe në rrjetin e tij social Instagram, Jetmiri reagon shpesh për gjërat që nuk i pëlqejnë. Radhën e ka Kiara, ku ai ka bërë edhe këtë shenjestër të ironisë ku shkruan: Unë jam Kiara, pretendent për të fituar Big Brother VIP Albania 2. Këshilla ime për ju, hani vestë të skuqur në mëngjes, drekë dhe darkë. Kur mos lejoni një mashkull t'ju dashurojë më shumë se ç'i dashuroni ju vetë. Teknikat që ju duhet të sillni një mashkull vërdall do t'ja tregoj një herë tjetër. Asa rrova, unë di të lexoj.